Më ngacmoi deklarata e kryeministrit, i cili tha që Partia Demokratike ka marrë të parë të Partisë Punës. Mund të thotë shumë gjëra, ca gjëra mund të qëndrojnë, ca gjëra mund mos qëndrojnë, por një gjë, një kryeministri i tillë, i cili rreth parë nuk e kupton ndjenjën e detyrës. Duhet të jetë tërë kohës në parlament të dëgjoj njerëzit e vet, respektoj qeveritarët e vet, pastaj edhe opozitën. Njeriu që nga ana biologjike është ka priardhe, i bie një xhelati, i bie nipi spirë kolegës, pjesë e familjes bloku. Kur unë personalisht që u detyrohem shumë për ndjekurve, si puna ime, mbridhim nëpër kampet e përqendrimit të Spaçit, ai mbrithte nëpër rrugët e bllokut, vishte çorape të kuqe dhe bënte disa vizatime. Partinë e Punës e ka njohur ai më mirë se çdo kush. Është e turshme që një përfaqësues i Partisë Socialiste e bën në Kongresin e 10, e kthyer nga Partia e Punës së Shqipërisë në Partinë Socialiste, të deklarojë një akt turpshëm. Ai duhet të jetë krenar, duhet të qëndrojë që është pinjolli i Partisë Punës, është përfaqësuesi i partisë bis, Partisë Punës, kështu që kjo që tha sot, ai foli për veten e tij. Partia Punës është Kryqëzaq Rama, Spiro Koleka dhe historia e tij. Kur ne mbridhnim dhe përndiheshim nga njerëzit e tij, ai shijonte luksit dhe mirësitë e Partisë Punës. Por me që e gjithë fatkeqësia këtë të shkëthyrë në shfaqe, dhe ai e ka shfaqen e radhës, dhe gjatë kohës që flasim bashkë, ai nuk është në parlament. Ai ka ikur qytisi, ose të merret me punë të tij boshe. Më ngacmoi deklarata e tij, sepse vetëm ai njeri nuk ka moral të bëjë njerëz me moral. Është vetëm individ dhe unë është hera parë dhe fundit të bëj këtë gjë, që i dalin shokët e tij të ngushtë nëpër televizione dhe i bëjnë moral. Turpi i tij është pa moralësia e tij. Kaq po e mbyll, nëse keni një pyetje më thoni. Por po. Ndërkohë ditën e djeshme është bërë një protest për sa i përket të kundërritjes së çmimit. Ka një qendrim zyrtar ndoshta për patur reagime edhe në shkallë protestash nga ana e Partisë Demokratike. Unë flas edhe si Ali Zot, po edhe si pjesë e Partisë Demokratike. Si Ali Zot, Shqipëria nuk duhet të rreshti duke protestuar, sepse është vendi me çmime më të larta dhe është vendi me padrejtësi më të madhe. Nëse në botë, në Perëndim dhe në Europë, sfidat kryesore janë mjedisi, klima, ambient e tjerë, në Shqipëri sfida kryesore është uria. Populli shqiptar është i uritur dhe i mjeruar. Populli shqiptar është i vetmi popull në Ballkan i cili një pjesë të madhe të rinisë tyre, të fëmijëve tyre i ka përzënë rrugët e botës vetëm për një qëllim, për të ushqyer. Ky është një popull i paushqyer dhe ky popull duhet të protestojë pafundësisht nga një njerëz mizerabël që kanë kryer vendin. Po çfarë bën opozita për këtë? Opozita po bën protestën e saj, duhet bëjmë më shumë protestë. Unë personalisht jam për protestë maksimale ndaj një individi të tillë. Partia Demokratike do mbetet vetëm me thirrje dhe mbështetjen e protestave të shoqërisë civile apo do të marrë nisma për të organizuar vetë këto protesta? Tani unë fola për deklaratën e komunizmit, sipas mendimit tim Partia Demokratike duhet të jetë në pararojtë protestave. Është një parti që ka lidhur nga protestat, ka protestuar kur jati kryeministit ishte antar i Biros Politike. Duhet ta vazhdoj sepse dimensioni i Biros Politike ka marrë dimensione të tjera. Ju faleminderit, kjo ishte një deklaratë thjesht. Faleminderit juve. Faleminderit.